Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jemi në një muaj i cili është me të vërtetë një begati madhështore prej Allahut lartësuar, kashi besimtarve musliman. Në radhë të parë, her pas here, njeriu ka nevojë që të kuptojë mirësitë e tij të pafundme që i ka prej Zotit lartësuar, dhe pikërisht muaji i Ramazanit është një muaj i cili njeriu i ja kujton edhe një herë që është i begatuar shumë me të gjitha begatit dhe mirësit e pa fund me të Allahut të lartësuar. Në këtë lloj forme, njeriu duke i kuptuar mirësit e Allahut të lartësuar, gjatë gjithë ditës kur ai është agjërueshëm dhe që e ka nevojën për të ngrënë prej ushqimeve apo për të pirë prej pijeve më të mira, atëhere imagjino sikur mos t'i kishe në momentin që ti ke nevojë për to. Kështu që në këtë lloj forme, kur e shikon që ke çdo gjë dhe nuk të mungon asgjë, atëhere është pikërisht ky muaj i cili e orienton besimtarin drejt falënderimit ndaj Allahut të lartësuar për të gjitha begatit që ai neve na i ka dhënë. Ndër të tjera, ky muaj i begat është një muaj që besimtarin musliman e orienton që të jetë një individ shumë i dobishëm në shoqërinë në të cilën ai jeton. Kështu, agjërimi, muaj i Ramazanit, e edukon besimtarin që ai kurrësi mos t'i shikojë njerëzit me përçmim, por ndjesia e urisë, ndjesia e etjes, ndjesia e nevojës për këto dy gjëra elementare të jetës së njeriu e bën këtë besimtar që të kuptojë çdo shtresë të shoqërisë, të kuptojë të varfërin, të kuptojë skamorin dhe gjithmonë t'i shikojë ata me syrin e mëshirës dhe me syrin e ndihmës ka shityre me aq sa e ka mundësinë. Mbi të gjitha, ky muaj i begat është një muaj i cili e edukon njeriu, e edukon egon e njeriu. Imagjino që gjatë gjithë muajve të tjerë përveç muajit të Ramazanit, njeriu i plotson të gjitha nevojat e tij, i plotson të gjitha dëshirat e tij, por ja që vjen një muaj i begat i cili të privon nga të gjitha ndoshta dëshirat që ke, të ndalon nga të ngrënit dhe të pirët, të ndalon nga epshet e të tjera me radhë. Në këtë lloj forme, njeriu e edukon nefsin e tij që patjetër të arrijë një devotshmëri të lartë, ashtu siç është edhe qëllimi i Ramazanit, la'allakum tattaqun, që ju të arrini një devotshmëri të lartë dhe të fitoni grada madhështore tek Allahu i lartësuar. Është një muaj i cili e bën besimtarin, e bën njeriu i cili agjeron që në fakt të kuptoj se sa i dobët që është, që në fakt të kuptoj se më madhështori, më fuqiploti është Allahu absolut, ai i cili njeriu për të ka nevojë gjithmonë në çdo moment të jetës së tij. Dhe pikërisht në këtë muaj të Ramazanit edukohemi edhe nga ky aspekt. Edukohet njeriu që qoftë edhe për një kafshat bukë, qoftë apo për një gëllënk ujë, ai e shikon se është i dobët. Në momentin që nuk i konsumon të dyja këto elemente bazë për të mbajtur trupin gjallë, atëherë ai kupton se sa i dobët që është. Dhe falenderojmë Allahun e lartësuar i cili i ka begatuar dhe në ka begatuar të gjithë neve si musliman anë këmbë botës me të gjithë këto begati të cilat besimtarin duhet të orientojnë drejt falenderimit. Prandaj themi o Zot, ty të takon falenderimi që na mundësove të jemi prej besimtarve dhe na mundësove që të agjërojmë këtë muaj të begat të Ramazanit.